Super miq, që kjo i fundit, shumë ma mirë të. O të lumshin dur be djalë, se vallahi më kenejt gati si më pas bab a axha, edhe që ka ma faja rrnofshi se pasha Zotin e keni ndreq mire, Zoti ju rujt. Qyre se pa kom qef me t'i kallzu e qita janë tre djem të mi këtu në Kosovë. Mashallah, këto kanë rrit. Ja, kështu si magar janë, edhe një kam në Gjermani, është ai. Mënën. Po vallahi, me thonë drejt që 2 javë ditë ty besinor më po. E qa? Ja, pasha Zotin, tash se cili punë të veta, po ka nevoj njeri me i po evlat. O, po miq. A po më nimon përse ty ben po shesh se më ma thirë, thirë ma Gimën qëto, ose Sabrin, Sabri janë ishi, gjoje që ty. Që ke miq? A, që ke, se ty be edhe më pasha. O, ty be një që më babës heq kë. A, ja ty be më peshan, a pe këqyrë që aty, thirë Milushin, thirë ma. Milushi dyshi. Që ke miq? Në edhe këta se ty be në qojnë. O, faleminderit shumë bre. O, Sabri. Milush. Milush. Boba në telefon. Boba jot, Milush Dulla. O, vallahi, o djali e vestira me tani zonën. Po e di bre djali jem që jeni në zone, po bëni buznese, po bëni tënat, po. O vallahi, veç më ka marrë molli me jau një zone se që 2 javë sert me po bobën. O vallahi, o djali jem, ai jetës nuk pi dihet. Se une pak jom plake, një kam nër dhe, një jam i dhe, i jetës nuk i dihet, o djali jem. Po po ta qef, qatë trashëgimi ja kum pas përmen, një 20 hektar tokë, bëll ju dolin. Që ata dy buildinga që po i thënë jo, ja kum plan më jo jep kismet. Janë edhe do pare ka gjatë mira, edhe kom pas qef më jo bo kështu pak befasi djemt e mi. Qysh? Ku jeni? A këtu jeni ja? Që, a treta? O, bob! O, boba jem. O, bre, o. Jo, bo, që pas ka marrë molli, o, bob. O, ka dole be djemt e mi se kam infuzionin, o, e preka? Ata që ma shumë, o, bob? Ja, ma. Gjeshi, pa. Ke ardhë, bob? O, vallahi, be djemt e mi qysh bre se dini as kur u ardhë baba. Pa që 2 javë jam qëto me taksi jam ardhë, a qa që dëni babën as informat Po qysh jo, bob? O bob, a ti binja dy masazher ka i kam të masazhojnë, të relaksojnë, s'ki me njoft veten. Ja, bre djali, jam ja se ty be një metë për masazher ka. Ata bi, o, bob, do bëstën. Pa ku e të bëstën ndimnit. Ata bi do ananas. Da s'ka? Ananas. Ana s'ka? Ananas, na frikë shketa ma. O, jo, bre djali, jam se ty bes mëjt, e të më këshe lut më herët, por është a para një muje. Pas, O bob, a ti bi do që bopa, shkoj ti marr Prizren, ti mushi qysh ki qef me kajmak. O, bre, mas mi përmen se goja lagëm shkam pa ty, ben ma, ja, smaj. A, bre, boba jam. O, bob, a që na ta i vllovën në Gjermani, keti ki, veç ki me nejt, boba jam. Pasëm që ishite, djali jem para një 2-3 muje, kur thash me ma bo vizën ty, be një interesaj hiq. O, Allah, i bo punë, o, bob. E tash për pasuni, po, pe i bëni krejt, pe i bëni. Jo, bre, bob. Ata marrë të rrosh. Ua, jo, bre, O, jo. atë zia. Ua, ja. E shka po tëna, bob, na i prunë e shpirtit e una. Ua, në mushi, mul, e me pa marrë.